Përshëndetje miq, mirë se u takuam në të mësim të ri, siç e shihni edhe nga titrat. Tema e sotme titullohet 5 konceptet bazë të gjuhëve të programimit. Mësimi 4-6, libri 10, votimet i dart. Le të vazhdojmë pa humbur kohë, siç e kemi shpjeguar në mësimet e kaluara, përmbajtja e kursit do të bazohet pikërisht në këto pika kryesore, në situatën përgatitore, në rezultatet e të nxënit, në fjalët kyçe, në njohuritë e reja, veprimtari, dhe ky mësim është i bazuar në kurrikulumin e gjimnazit për lëndën TIK 10. Situatë përgatitore, çfarë të përbashkët kanë gjuhët e programimit? Shumë buku, duke nisur dhe nga përvoja personale, apo dhe duke kërkuar në internet, nëse mund dhjeri disa konkluzione për disa të përbashkëta që mund të kenë gjuhët e programimit. Në rezultatet e të nxënit, tre janë rezultatet kryesore që duhet një nxënës që ti përvetsoj, pra duhet i arrit. E para të identifikon 5 konceptet e përbashkëta të gjuhëve të programimit, klasifikon 4 rregullat bazë të sintaksës për deklarimin e sakt të variablave në Java ose C++, krijon një program të thjeshtë në C++. Fjalë kyçe, do kryesisht do hasimi me këto janë fjalët kryesore kyçe, gjuhë markine, variabla, struktura e kontrollit, sintaksa, mjetet, tools, C++ dhe Java. Pra këto janë fjalët kyçe kryesore. Me këto do të hasemi shpesh. Atëherë, shumica e gjuhëve të programimit janë shumë të ngjashme me njëra tjetrën, kështu që edhe konceptet bazë janë të njëjta për to. Në mënyrë të veçantë, mund të ndalemi në këto 5 koncepte. Para se të shpjegojmë këtë gjë, ne kemi thënë që gjuha baze e kompjuterit është pikërisht gjuha ose gjuha e makinës është pikërisht gjuha binare me 0 dhe 1-sha. Çdo program që krijohet me një gjuhë programimi, se sidomos në nivelit të lartë, përkthehet pikërisht në gjuhën e makinës. Për këtë arsye, gjuhët e programimit mund të jenë të ndryshme në sintaksë, bie fjala, por rezultati që ato duhet japin është i njëjtë. Pra, si rrjedhoi, domethë përkthimi që duhet i bëhet atyre në kompjuter duhet përkthehet në kodet e binare. Gjuha binare apo kodet binare nuk janë gjë tjetër, veç se kodet që përshtaten pikërisht me strukturën e qarqeve të integruar të mikroprocesorëve apo procesorëve, siç e kemi shpjeguar dhe mësimet e kaluar. Dhe në këto qarqe të integruar, pikërisht sistemi matematik dyor ose binar me 0 dhe 1-sha, përshtatet pikërisht në këto qarqe që struktura e tyre kryesisht bazohet në gjendjet kalon rrymë. Pra në dy gjendje kalon rrymë dhe përshtatja që i bëhet sistemit binar nga sistemi matematikor binar matematik, përshtatja që bëhet është më së saktë, pra është pikërisht një përshtatje e dur, që themi në dy gjendjet me 0 dhe 1-sha, kalon rrymë ose nuk kalon rrymë, adaptojnë pikërisht sistemin matematik me 0 dhe 1-sha. Konkluzioni është që të gjitha gjuhët e programimit që ndërtojnë programet ndryshme dhe aplikacionet ndryshme duhet të përkthehen pikërisht në gjuhën e makinës. Kjo është ideja. Atë janë shumica e gjuhëve të programimit janë shumë të ngjashme, thamë, dhe kanë disa elementë përbashkët. Ose ka, në mënyrë të veçantë mund dalim në këto 5 koncepte. Koncepti i parë, variablat. Koncepti i dytë janë strukturat e kontrollit. Struktura e kontrollit. 3, struktura e të dhënave. 4, sintaksa. 5 mjetet ose tools. Atëherë, çfarë janë variablat? Variablat njihen si shtylla kurrizore çdo gjuhë programimi. Në programim, një variabël mund të quhet një vend magazinimi dhe është i lidhur në mënyrë simbolike me një emër. Çdo emër variabli është i lidhur me informacionin vlerë etj. Pra, ne shpeshherë kemi thënë që pa variabla nuk mund të ketë programim. Çdo variabël në memorien e kompjuterit ka adresën e vetë dhe në kësaj variable kjo variabël mund të identifikohet me një emër dhe në adresën e caktuar në memorin e kompjuterit që mund të jetë një kod, bie fjala hexadecimal, në këtë adresë
pikërisht një variabël që është magazina, ku ruhen të dhënat, në vend magazinimit të dhënave, dhe pa dhënane nuk kemi programe, pra pikërisht në këtë adresë, ne kemi të identifikuar një variabël që ka një emër caktuar dhe këti emër mund t'jetë dhënë një vlerë e caktuar, që ruhet pikërisht në këtë adresë në memorin e kompjuterit. Në Java dhe C++ ne kemi një sër tipash variablash, kështu nëse ne ruajmë emrin në një variabël, ai duhet të jetë i tipit string. Nëse duam të ruajmë moshën, ai duhet të jetë një numër, për shembull i tipit integer, numër i plot, sepse në gjuhët e programimit Java dhe C++ me integer nënkupton një numër që nuk pranon presje dhjetore ose numër i plot. Pra siç e tham, kështu për shkakun që sot provojmë të vendosim një numër me presje dhjetore, programi më njëherë lajmëroi se ky është një gabim që duhet ndrequr. Pra, për sa i përket e kemi shpjeguar mësimet e kaluara që Java është i derivim i gjuhës programimit C++. A është më thjesht, por si rrjedhë me qenë se derivati i kësaj gjuhe, ajo ka shumë të përbashkëta dhe në këtë mënyrë, për sa i përket deklarimit të variablave, në të dyja gjuhët pak a shumë është e njëjtë deklarimi i tyre. Pra, ne do ta shohim më mirë në praktik dhe ne mund të themi që programimi fillon pikërisht me variablat. Pa variabla, siç e tham, nuk ka programim. Struktura e kontrollit, që ishte koncepti i dytë. Çfarë është struktura e kontrollit? Atu është dhënë një shembull si është bërë një program fare elementar. Struktura e kontrollit është një blok programi që analizon variablat dhe zgjedh drejtimin e veprimeve në bazë të parametrave të dhënë. Në anglisht përdoret me termin flow control, pra kontrolli i rrjedhës, se si rrjedh ky program, për të treguar drejtimin që të marr programi. Si do ti përgjigjet ai disa kushteve dhe parametrave të përcaktuar. Fotoshojmë figurën më sipër, ku një program vjen në zbatim, kodi është tashmë i paraqitur rresht pas rreshti. Po ta vinë re, është rresht pas rreshti ky kod. Në gjuhën e programimit kjo njihet si code flow, pra rrjedha e kodit, por gjatë leximit të kodit programi mund të ka përdorë rreshta të caktuar ose të rikthehet përsëri. Ky veprim i marr nga lexuesi, që në program duhet të merret pikërisht nga kompjuteri, ndjek rregulla të qarta se cilë drejtimi që duhet ndjekur. Pra, struktura e kontrollit është vendimi që merr kompjuteri. Dhe përsëri sa është e qartë kjo gjë, ne duhet të kemi shumë kujdes në shkrimin e programeve, pra në qofse unë kam të qartë strukturën dhe shkruaj sakt programin, atëherë kompjuteri vetë e zgjedh rrjedhën e veprimit të tyre instruksioneve që ne i japim, dhe ai ndjek rregullat të qarta për këto, cili është drejtimi që duhet ndjekur. Struktura e kontrollit, pra, themi që është një vendim që merr pikërisht kompjuteri. Kalojmë në hapin tjetër, në konceptin tjetër, struktura e dhënave. Ky është një koncept i rëndësishëm për ruajtjen e organizimit të dhënave. Struktura e dhënave në gjuhën e programimit është një rrugë për krijimin e një numri të madh variablash. Për shembull, Java e lejon këtë duke përdorur list. List. Kjo strukturë mund të rritet, por edhe mund të zvoglohet, pasi elementet e rinj, ashtu si mund shtohen, ashtu edhe mund të hiqen. Sintaksa e gjuhës programimit. Ky është një koncept shumë i rëndësishëm për sa i përket gjuhëve të programimit. Çdo gjuhë programimi ka sintaksën e vet. Kryesisht programi ka të njëjtat koncepte dhe elementi kryesor që dallon gjuhët e programimit nga njëra tjetra është pikërisht sintaksa. Çfarë është sintaksa? Në shkencët kompjuterike, sintaksa e gjuhës së programimit është një tërësi rregullash që përcakton kombinimet e simboleve që konsiderohen të rregullta për strukturën e programit. Pra, një bashkësi rregullash. Dhe ne themi që nëse një programues është shumë i mirë në dhënien e zgjidhjeve të problemeve, në algoritmik themi, dhe njëkohësisht njeh shumë mirë sintaksën e gjuhë programimi, ne themi se ai ezotoron mjaft mirë, është programues i mirë në atë gjuhë programimi. Për këtë arsye, sa më mirë ta njohësh sintaksën e gjuhë programimi, aq më i zoti dhe aq më i mirë je në programim. Po japim një shembull sintakse, shembull krijimit një variable në Java ose në C++. Për shembull, këtu është string hi, barazim i përshëndetje nga a i t. Katër janë pjesët e sintaksës për të krijuar një variabël në Java ose në C++. Ato duhet t'i mbani mend shumë mirë sepse janë rregulla bazë. Pra,
pjesa e parë, termi string tregon tipin e variablit. Pra, ne këtu kemi dhënat e tipit tekstuale dhe vlerat që mbahen janë përshëndetje nga a i të. E dyta, emri variablit në figurë, hi, është emri variablit. Emrat e variablave mund të jenë me shkronja, me numra, apo kombinim të tyre dhe zakonisht fillojnë me shkronjë të vogël. Këtë duhet ta kemi të qartë. Që ne nuk mund të konsiderojmë si emër të një variabli, një emër që fillon me një numër. Me një program, me një patë një si një error, dhe një error shumë të madh. Vlerat që variabli mban në shemën e treguar, vlerat që mban ky variabël, ne thamë që në fillim që variablet nuk janë gjë tjetër, veçse magazin të dhënës, atë vlera që mban ky variabël është përshëndetje nga a i të, nga altini infotech. Dhe katërta, shenjat që përdorin për shkrim në një variabli, janë shumë të rëndësishme, këtu bëjmë pjesë llojet e ndryshme të klapave, thonjzave, pikpresja, presja, e kështu me radhë, dhe ne shohim këtu që nuk të kemi thonjza çift, të dhënat që regjistrohen pikërisht në këtë variabl të tipit string, pra tek vargje karakteres çfarë do, vendoset në mjet thonjzave çift, dhe ky deklarim i variabli mbaron me një pikpresje. Pra katër janë pjesët kryesore të deklarimit në një variabël, për të krijuar një variabël janë tipi të dhënave, tipi i të dhënave të variabël, string, është emri i variablit, si në figurë, hi, është vlera që variabli mban, përshëndetje nga ai të, dhe shenjat që përdoren. Për shembull, thonjza çift, pikpresje e kështu me radhë. Mjetet. Në gjuhët e programimit, një mjet është një pjesë e nevojshme programi për të ndihmuar në shkrimin dhe zhvillimin e kodeve. Këto lloje mjetesh janë të shumta. Por ne do të përmendim pikërisht mjetet IDE. IDE-t pra, IDE është një program që përmban një kod editor, një compiler ose një interpret, si dhe një debugger që aksesohet përmes një ndërfaqësi grafik. Toolbari i IDE, IDE është akronim i fjalës Integrated Development Environment. Pra, mjedisi integruar zhvillimit programeve. Pra, toolbari një IDE është shumë i ngjashëm me toolbarin e Wallit. Mjetet e punës janë të përshtatshme për të formatuar kodin, llojin e shkrimit, ngjyrat e tjera. Ndërfaqësi lejon që gjatë fillimit të kodit, kompilimit apo ekzekutimit, ai mund të ndryshohet. Ndër mjetet IDE më të përdorshme mund të përmendim NetBeans, Eclipse, këto janë platforma të veçanta. Pra, janë programe të veçanta për të zhvilluar gjuhët e programimit, Visual Studio e tjerë. Ajo që te idja kryesore që ne do ndalim sot është pikërisht Visual Studio. Dhe për këtë unë do ndërtoj një program fajësisht, programin që ne morëm më sipër. Haj, përshëndetje nga ajte. Unë mund ta do ta zhvilloj pikërisht një program në gjuhën e programimit C++ me platformën, pra me mjetin IDE Visual Studio. Le të vazhdojmë pa humbur kohë. Ne kemi edhe mjete tjera, programe tjera, por do marim Visual Studio. Visual Studio është prodhimi Microsoft, kryesisht me Visual Studio, në gjuhët e programimit Visual Basic dhe C++. C dhe C++, këto janë gjuhët kryesore me cilat ne mund të zhvillojmë programe në platformën Visual Studio. Le të kalojmë pa humbur kohë. Atëherë, po ta vëmë re, në desktop këtu kemi për shembull mjaft ikona, code blocks, edhe me code blocks mund të ndërtoja programe, por do ndalim në një platformë më të evoluar, nuk diskutohet, është një platformë një mjet shumë i fuqishëm për zhvillimin e programeve, siç është për shembull Visual Studio, versioni 2015. Klikoj pikërisht kjo ikon dhe presim derisa të aktivizohet programi. Pra versionës Visual Studio Community 2015, pra presim dhe sa të ngarkohet programi. Atëherë është ngarkuar këj program. Shohim që në seksionin Start Page, pra këtu, ne kemi pikërisht
disa komanda, si që për shembull new project, por një të gjë mund të gjenim dhe këtu të menuja file, shkojmë të menuja file, të opcioni new, klikoj të opcioni project. Unë ndërtoj dy programe, një program do ndërtojt pikërisht në midisën console application, pra direkt me kod, një program tjetër do të ndërtoj se një aplikacion graphical user interface, një aplikacion grafik, atëherë hap pikërisht, hap dritarja new project, një projekt të ri, kur unë krijoj një projekt në një farë mënyrë, unë kam krijuar një folder që ka gjithë fajlat burimor dhe kam krijuar një program në një farë mënyrë, atëherë te new project, unë do zgjedh pikërisht opsionin, kemi shumë opsione, ne mund të programojmë në gjuhë të ndryshme, Visual C++. Në Visual C++, zgjedh pikërisht opsionin Windows Console Application, Windows 32 Console Application, me qenë se kompjuteri im bazohet kryesisht në sistemin 32 bits. I më përshetur e 64, pra i ka të dyja, pra Windows 32 Console Application, me browse, unë do zgjedh pikërisht lokacionin ku ta ruaj këtë, është i zgjedhur këtë lokacion, është pikërisht në desktop, në folderin me emrin Visual Studio C++ GUI. Ky është emri që kam vendosur ti folderi. Ja, po klikoj me browse, pikërisht me të ky buton, klikoj me browse të ky buton, ma për dritarea project location, ku unë tu mund të navigoj në kompjuterin tim, për shumë në desktop, mund të shkoj në desktop, dhe të zgjedh, apo në My Documents, e kështu me radhë, pra në Explorin, zgjedh lokacionin, driverin apo folderin, ku dhe të ruaj pikërish këtë projekt. Për shumë në desktop, mund të zgjedh pikërish një dosje të saktuar. Në rrasin tonë, mund kam zgjedhur pikërish dosje një ako e kam Visual Studio C++ GUI. Për qënë se kam brujtur njëra ty, është zgjedhur ajo, e mbylla me cancel. Emrin, mund të vendos emrin bie fjala konsole, po e bëj kështu konsole AIT C++ C plus C++ konsole AIT C++ konsole, jo konsole, po konsole. Jemi në mdisën Console Application, AIT, C++. Besoj se është e qartë, emrin më të vendosë qëfar do lojgjeje, C++, APP. Më të vendosë edhe një emri projektit, APP, aplikacion. Atëherë, pasi kam bërë tëra këto veprime, japim OK. Hape dritarja Win32 Application Wizard, me Next, kaloj me Next në këtë dritare, përsa i përket tyre hapave që unë pëndjek, që ose këndi saluar këtë version programe, mund t'i ndiqin edhe ju, por, zgjedhim të Additional Options, i heqim dy opcionet e fundit, zgjedhim Empty Project. Pas i kam zgjedhur gjitha, pa me disin Console Application, ja Finish. Klikoj në finish. Ju rikujtoj që mësimet e kaluar, ne kemi punuar me një compiler dev C++. Por në të rast, unë do të tregoj dhe larmishmërinë, Visual Studio është një mjet shumë i fuqishëm, është kompanisë Microsoft ku mund programosh të gjithë të ndryshme programimin. Kuptohet që edhe këtu ka specifikat e veta. Mësimi i kësaj platforme është punë me vete. Por kjo vjen me eksperiencë dhe me përvoj, sa më shumë punosh me të, aq më mirë. Atëherë, u ha pikërisht ky program, shkoj pikërisht të kemi në kraun e djathë disa dritare, cilat unë i kam në këtë mënyrë, që mësë dhe vend, shkoj të Solution Explorer. Të Solution Explorer, në Source Files, ne do hymë në kod burimor, klikoj me buton e djathë, jap opcionin add new item, source files add new item. Në dritaren add new item pikërisht kemi disa opcione. Atëherë në krahun e majt kemi disa opcione, zgjedhim code. Në code zgjedhim pikërisht opcionin C++ file, pikë CPP.
zjedhin pikërisht këtë gjë, emrin do ta vendos te source, do t'i vendos emrin pikërisht, emrin do ta vendos AIT, një vi poshtë, APP, APP 2, po e vendos AIT, APP 2, ose APP 1, s'ka rëndësi. Pas i kam bërë këtë gjë, jap add, pra unë shtoj pikërisht një file burimor source files, jap add. Presim pak, dhe kemi kaluar pikërisht në të mjedis, në mjedisin konsule, dhe këtu tani do programoj. Atë e, unë do të njohë shumë mirë sintaksën e gjuhës e filloj programoj, do përfshjeto kjo që në klasat e gatshmet në librarin ose bibliotekën standarde të C++-it, thurje, include, iostream. Gjithashtu, mund përfshi dhe klasat tjetë gatshme që ndonë më shërben për programin, thurje, include, iomenip. Po, po përfshi dhe një klas tjetër, thurje, include, që do na duhet, string. String. Pra, thurje, include, iostream, thurje, include, iomenip, thurje, include, string. Thurje include ju direktiv preprocesorike. Kalojmë më poshtë, hapim këtë deklarat, using namespace, përdorimin e hapësirave standarde globale në C++, using namespace std, std, dhe gjithë programi ju do zhvillohet në një funksion të veçantë që njëpë në temi int main. Hapim klapa gjapërushe, bënda klapave gjapërushe, zhvilloj funksionin. Në fund, dhe kemi pikërish return 0. Që programin të unë të jetë i qëndrushëm, kur unë e ekzekutoj, do të vendosë edhe një sistem, pause, në thonjë za qift. Dhe besoj se jam i qartë. Të gjitha këto që unë përshkruaj tani, jam pjesë një sintakse. Kjo struktura bazë një programi në C++, do të shofim dhe mësimet e tjera, mësimin e më pasëm, do të shofim strukturën bazë të një programi në C++, por, tani, por, e mirë është që këto gjatë i themi dhe tani, pra, sa më shumë ti përsëritësh, aq më mirë është. Këtu mund të bëja një komend në resht, funksioni, ku zhvillohet programi ynë kryesor. Ku zhvillohet programi ynë kryesor. Besoj se kam qenë i qartë, shkojmë më poshtë. Dhe këtu do zhvillohet programi. Gjaj e parë në deklaroj variablat. Ashtu si që shpjeguam dhe të prezentimi ynë, në prezentimin tonë, ne të marim 4 elementet kryesor të deklarimit të tyre variablave. Atër e shkojt e prezentimi yrë, dhe këtu keshim regullat e deklarimit i variable, 4 në pjeset e sintaks për kryuar një variable në Java C++, ne përpunojmë në gjune programimit C++, dhe ja ku kemi element në par tipit e variablit, emri variablit dhe dhëna. Inicializim të i variablit se më ndryshe neve. Shkojmë të programi yrë, atër këtu ku jemi fung, pra du mungon një në funksioni ku zhvillohet programi ynë kryesor. Dhe ose një pëndryshme në kyse programi vetë kjo funksion një pëndryshme si programi kryesor. Ate e deklaroj një variabel string, jo më kot e përfshiva dhe klasën string më sipër, të quen header files, ose klasat të gatshme në C++. String, pra vëmbre, tipi i variablit, do deklaroj emrin e variablit high, baraz, do të ja bler, do të inicializoj, themi ndryshe të variabl, ne themi ndryshe që këj variabl është inicializuar, i është dhe në bler, dhe do ja pikërish si pas shembulit, në këtu kemi përshëndetje nga AIT, kemi pikërish të bler, dhe do shkruar përshëndetje, pra përshëndetje nga AIT, AIT, nga altini infotech, dhe deklarimit i variabli maron me një pik presje. Që unë të kemë output më të mirë,
Shkoj një rrish më poshtë, cut, end line, end line. Janë gjitha këto që po shkruaj janë pjesë të një si takse. Do ta afishoj pikërisht atë zën. Atëherë përsërisim cut dhe ky variabël me emrin high është pikërisht është një variabël i cili është një variabël i tipi string, pra varje karaktere çfarë do. Edhe këtu do lë disa hapësira bosh. Të gjitha këto janë pjesë e iomenit, input output manipulation, këto manipulime që u mund bëj, mund përdor për shembull edhe manipulime të tjera që do të mësojmë në mësimet e tjera të më vonshme. Këtu thjesht shkruaj emrin e variabilit. Hi. Pra un po afishoj, po printoj pikërisht të variabël. Hi dhe që të kemë përsëri output më të mirë, end line, përsëri kaloj një rresh, dy rresha më poshtë, end line. Dhe themi se kam mbaruar pikërisht këtë program, atëherë do ta debutoj, do ta ekzekutoj këtë program te debug. Shkoj të opcioni Start Debugging ose F5 nga tastiera, klikoj tek Start Debugging. This project is out of date, pra duhet të updatuar, japim yes. Dhe presim derisa të dalë rezultati ynë. Pra outputi, themi, derisa të dalë rezultati ynë, outputi. Pra në këtë mënyrë, ja kjo ka dalë, kështu ka dalë rezultati, një rezultat i cili përftot si pas outputit që neve kemi formatuar, si pas formatimit që kemi të bërë në output, edhe këtë dritare, të rezultatet mund të formatoj të properties. Për të program mund të zgjedhë screen text, mund të zgjedhë ngjyrë till, screen background mund të zgjedhë ngjyrë bardhë. Fontin mund të zgjedhë me madhësi 1.4. Layout, për lëmë kështu si që është, ok. Dhe e mbyllim dhe njerë, F5 ose Local Windows Debugger ose Debug. Një nga këto, Start Debugging. Dhe këtë do të jetë rezultati ynë. Besoj se jam fare i qartë. Përshëndetje nga AIT. Përshëndetje nga AIT, programi funksionon më së miri, një shembull fare i thjeshtë, ku ne kemi shfrytzuar një tools, një IDE i cili ka të gjithë mjetet e nevojshme për të që ka të gjithë mjetet e nevojshme për të zhvilluar një gjuhë programimi. Por, unë do të shoh krijimin e një programi, jo vetëm në konsole, por edhe duke ndërtuar një program grafik. Një graphical user interface, pra një fërë ndryshe këtë, si do veproj, shkoj pikërisht e menuja file. Shkoj të opcioni file, shkoj të opcioni new, të project, dhe përsëri do vazhdoj me të njëjtën rrugë, por do ndryshoj pikërisht mënyrën e zgjedhjes, pra të project, shkoj edhe njëherë të project, në dritaren një project që hapet, do zgjedh pikërisht mjedisin CLR. Në CLR, do zgjedh pikërisht CLR empty project, dhe këtu do veproj në një rrugë tjetër. Mënyra se si veproj, është pak e gjatë, për të shpjeguar nuk ka qëllimi këtij mësimi. Ky program është bërë më përpara, dhe të gjitha projektet dhe programet ruan pikërisht ato që quen në folat veçanë. Projektet veçanta, shkoj pikërisht në dosjen time, pra Visual Studio, ja ku është pikërisht kjo Visual Studio C++, po të jam dopje klik, do dalë pikërisht në të dosje, dhe në këtu kemi të një projekte të bëra këto. Unë po kam kryuar një projekt grafik, dhe që do të evoluoj akoma dhe më shumë pikërisht një form të veçanë, pra në me emrin app1.it, e kam tituluar. Pra klikoj të këtë projekt, kemi disa skedar, fajlera një fëndryshe, ndryshe, klikoj pikërisht të kjo ikon, app1.it, topje klik, për të na u hapur projekti, pra programi, në Visual Studio.
të gjitha njihen me termin filerat e që përbëjnë pikërisht programin tim. Presim dhe sa ngarkohet projekti, programi, dhe njërë. Pra, programi është ngarkuar. Atëherë, këto normalisht që mund të duken pakuptimshme të pakuptimta për ju, ne kemi një formë në formatin .h, pra .header, dhe forma .it.cpp. Po të shkojtë e Solution Explorer, shkoj pikërisht në Solution Explorer, këtu kemi të gjithë përbërësit që përbëjnë projektin, pra fajlera durimor, klikoj pikërisht e kjo tekë forma .it. Atëherë, unë këtu dalë pikërisht në një form grafike, dhe ky program, si që shojmë, është pikërisht përbet nga një buton, forma e të është emri i formës të kryuar, pra përshëndetje nga e të është një labels, dhe përbet nga një buton, nga një labels, nga një etiket, me një përmbajtë të aktuar, dhe nga një buton. Duhet të ekzekutojnë, që përsun do të ekzekutoj pikërisht këta program, të shkoj pikërisht të opcioni, debug, si që tham edhe e në kaluar, dhe start debugging FPS, ose në mënyrë tjetër, ja ku kemi butonin e local Windows debugger, klikoj pikërisht e ky buton për të ekzekutuar çfarë do na ndjerë në rezultat ky program. Një formular programi është duke ekzekutuar, ja ku kemi edhe butonin stop debugging, duke debutimit, është akoma duke u kompiluar dhe ekzekutuar një kohë, është duke u debutuar. Pra, të në dali pikërish kjo rezultat, kjo formular mund të maksimizoj, ja gjithë, mund të restorizoj, po të klikoj të kjo buton, kur afro me mouse, shikoni si ndryshon gjurë, ndryshon tekst, thot. Klikoj këtu, do dalim me njerë, ky është programi i parë GUI, Graphical User Interface, në C++. Besoj se është e qarta që duhet të them. Përsëri e mbyllë të formular, dhe besoj se është e qarta që duhet të them. Apo jo, mund të ekzekutoj përsëri, të debutoj, shkoj pikërisht për parë dhe njerë rezultatin, dhe pikërisht të dalim në formën që sa po vepruan pak për parë. Ja ku është rezultati ynë. Atëherë, ndrysho tekst, ky është programi i parë në GUI në C++. Ky është programi që unë kam bërë, por mund të zgjeroj akoma dhe më shumë këtë program. Si mund të zgjeroj, mund të shoj një buton tjetër, një buton dalje për shumë nga programi. Atëherë, do shkoj pikërisht në toolbox. Këtu mund të zgjedh një objekt të tipit button. Klikoj te button. Shoj. E marr të buton, e çoj diku këtu. Këtu janë formatime paraprake tek properties. I kam vendosur kështu këto dritare që të zë, më zën shumë vend në pamjen e punës, pra dhe kur të hap dritaren, ajo ketë pamjen të plot, këtu mund vendos të gjitha të veti, veçori që mua më interesojnë. Më interesojnë këto veçori, pra për shembull të bat 1, disa veçori kryesore, janë pikërisht vje fjala emri i këti butoni, pra i këti objekti, në rasin ton. Ne po vendosim një emër, ja ku kemi name, të design, të button 2, unë vendos emri në button, button, pra exit, dali, exit. Ndërsa të teksti, ku ledzon button 2, shumë bukur, unë mund të shkruaja këtu deal, thjesht shprejen deal. Deal,
Gjithashtu, mund të bëja edhe formatimet e tjera për sa i përket foreground, pra ngjyrshkrimin unë pa e marë ngjyrë të tillë, background color zgjedhim një ngjyrë, për shembull, po e zgjedh një ngjyrë purple. Për sa i përket shkrimit, gjithashtu tek butoni me tre pika te font, un mund të caktoj lloj shkrimi, masi shkrimi, të ndryshme në dritaren font që të hapet. Pra në të dritare, unë zgjedh pikërisht lloj shkrimi dhe do zgjedh masinë e shkrimit 14, vije fjala OK. Dhe në këtë mënyrë e kam formatuar pikërisht këtë objekt të buton. Tani jam doppio klik te ky buton dhe më njëherë do kaloj nga forma it.design, do kaloj pikërisht në forma it.cpp. Pra do dal pikërisht në këtë metod, pra në këtë private system void button exit, ku është emri pikërisht e butonit, kaloj më poshtë, unë do shkruaj pikërisht një kod të caktuar. Dhe kodi që do shkruaj do jetë application me 4 pika, me 2 shtylla, me nga 2 pika, pra me 4 pika, që është operatori veçantë që ju sigurisht ju nuk e njihni, por që më vonë do hasni pikërisht në këtë program, me këtë mënyrë. Shkruaj pra application në anglisht, gjithnjë, ja ku e del, application, me këto operator, 4 pika, exit. Allow quit, exit. Mund të shkruaj e këtu, exit. Exit, ja ku e kemi. Besoj së është e qartë. Pik presje. Gjdo deklarim, gjdo komand në C++ maron me një pik presje. Besoj se kam qenë i qartë. Por ne këtu kemi dhe një metod, pra duhet dhe dy kuapa rrethore, shfarë qartë, pra kemi një metod, një funksion, exit. Atë e funksion exit na bën të mundur që ne të dalim, bën të mundur daljen nga programi. Për çdo ndryshim mund të japim save dhe mund ta debutojmë pikërisht të gjë. Tani programi në programimin orientuar objekt ndahet në dy pjesë kryesore, në pjesën ndërtimit nga ana dizajnit, siç vepruam, ku neve futëm një buton, dhe në pjesën burimore, të kodit burimor, ku neve pikërisht e programojmë çdo objekt. Në rastin ton, pra këtu kemi pjesën e dizajnit, e kemi ndërtuar si grafik, si dizajn pikërisht këtë program, ndërsa pjesa tjetër është pikërisht pjesa burimore. Pra, është pjesa burimore e kodit burimor. Besoj se jam i qartë. Atëherë do ta ekzekutoj pikërisht këtë program. Ose te debug, si që tham, ose te ky buton, klikoj, japim yes. Qëse nuk do kemi bërë një gabim, programi do ekzekutohet. Dhe do shohim përfundimin se çfarë kemi bërë. Dhe është e qartë, tani ndryshoj tekst me një, ky është programi i parë GUI në C++, dhe po të klikoj të butoni Delete, me njerë ndalë nga program, aplikacioni. Pra, besoj se është e qartë. Ekzekutojmë dhe njerë. Pra, ja, e maksimizoj. Ndrysho tekst, kjo është program i parë kuj në C++, dil. Dona pikërisht nga programi dhe dalë dhe njerë në platformën Visual Studio për zhvillim në këti aplikacioni. Kështu, unë e kam ndërtuar të aplikacion nga ana grafike, dërsa këtu unë shikoj kodin burimor, ku kam përdorur pikërisht, ku këtu programohet pikërisht në C++, me duke ndjekur rregullat caktuar dhe sintaksën e caktuar, pikërisht ku funksionon. Faktikisht është përdorur programimi modular, por gjithsesi ne ju duhet të keni të qartë një gjë që këtu kemi kode. Pra pjesa e kodimit e programit nga brenda, si themi, është aktuar pjesa e programit nga jashtë e sipërfaqes grafike që duket.
Besoj se kam qenë i qartë. Dhe të gjithë ky program për shemb është zhvilluar me një tools, me një mjet, me një IDE, është zhvilluar pikërisht me Microsoft Visual Studio. Shkojmë tek prezantimi ynë. Kalojmë pikërisht tek rubrika veprimtari. Çfarë është veprimtaria? Sintaksa e shkrimit në program, në programim ka disa rregulla bazë. Merr një shembull dhe ilustro disa nga rregullat e shkrimit të një variabli në C++ ose Java. Ky mësim nuk kishte për qëllim vetëm të tregonte 5 elementet kryesorë të një gjuhë programimi, 5 konceptet kryesore në gjuhë programimi, por gjithashtu duke dhënë dhe shembuj, dhe shembujt u dhanë më së miri në dy shembuj në platformën në IDE-n, themi ne, Visual Studio, në platformën Visual Studio, mjaftë fuqishme kjo, me gjuhën e programimit C++. Mi të dashur, ky ishte mësimi që për sot, i planifikuar për këtë temë, dhe besoj se kam qenë i qartë dhe i kuptueshëm për ju, një mësim i qelluar në mënyrë të plotë. Besoj se është qelluar në mënyrë të plotë, duke dhënë qartë konceptet mbi 5 konceptet bazë për zhvillimin e një gjuhë programimi. Besoj se kam qenë i kuptueshëm dhe një mirë pafshim dhe mirë takofshim në mësimet e tjera.